është zbuluar 126 vite pas vdekjes Varri i Gjirasim Qiriazit, një prej emrave të njohur të rilindjes shqiptare, i cili veprimtërinë e tij intelektuale e vuri më së shumti në shërbim të interesave patriotike dhe zhvillimit të kulturës së arsimimit në gjuhën shqipe. I njohur si themeluesi i shkollës së parë të vashave në Korçë, eshtat e Gjirasimit, vëllai të motrave të shquara Qiriazi, preshin të lëna në harres në një varrez protestante në Strumic, në qytetin jugor të Maqedonisë së Veriut. Prapameje gjendet edhe guri mbi varor në të cilën ekziston një mbishkrim në gjuhën shqipe, ku pikërisht ky mbishkrim daton që nga viti 1894, ku ende nuk ishte themeluar edhe Kongresi i Manastirit. Me rastin në 112 vjetorit të Kongresit të Manastirit u bën homazhe në ndër të figurës dhe veprimtarisë së tij, ndërsa u vlerësua kontributi që dha ai për zhvillimin e gjuhës shqipe dhe në arsimimin e qindra fëmijëve në vitet e vështira të pushtimit osman. Sot ndodhemi para një guri që nuk shënjon vetëm vendodhin e një vari, por është një trajaktore e një bote shpirtërore brenda së cilës lëviz familja Qiriazi. Qiriazi ishte bashkëpunëtor i emrave të tjerë të rilindjes shqiptare si Abdulnaim Sami Frashëri, Mihal Grameno ose Kristo Dakos.